këtë mos kini as më të vogël ndyshim. E kam pritur me shumë padurim, po më është dashur shumë durim që të vi dita si sot, që ne diskutojmë së bashku për disa hapa konkret për pensionet. Nuk e kemi pasur mundësinë të bëjmë përpara. Dhe nuk do të na e kishte lejuar me drejt asnjë institucion financiar ndërkombëtar. Sepse do të ishte ekspozuar Shqipëria në një formë shumë të rrezikshme edhe për kreditorët, edhe për tregjet financiare etj. Etj. Sot jemi në kushtet kur ne mund t'ju shohim syet, t'ju themi plot gojën që këtë vit të ri ju do busqeshni më shumë se çdo vit të ri më parë. Tani busqeshja nuk ka fund, nuk diskutohet, por sidoqoftë të busqesh më shumë sot se dje është një përparim i rëndësishëm. Më kishte çuar Belinda përpara se të vija këtu disa shënime nga takimet me pensionistët e Thierrit. Edhe më kishte nënvizuar një pikë që është e vërtetë, është shumë e vërtetë. Edhe më thoshte po si ka mundësi që vetëm Fjerv e dëgjoj këtë gjë. Që nuk janë vetëm punëdhënësit që bëjnë shmangje, po janë dhe punëmarrësit. Nuk janë vetëm ata që japin pagën, po janë dhe ata që pranojnë që të marrë një pagë gjysmë bardhë dhe gjysmë zezë, që duhet të përballen me masa. Edhe unë i thash, po se në Fier, në radhë pensionistëve, ka shumë që e kanë kaluar jetën aktive me laps në dorë. Se mba gjirokastritët për logaritar, po gjirokastritët e bëjnë me mend logarin. E kanë më të shpejt dhe e kanë vetën të lidhur me vetën e vetë. Kurse në Fier, është punuar shumë me laps për shumë aktivitete që ka pasur këtu, dhe është shumë e drejt kjo, dhe unë ju falenderoj nga zemra për të gjitha, janë shumë që t'i numëroj, por nga anë tjetër ju them që mos e vini në dyshim as një sekond që rritja e pensioneve tuaja dhe lehtësimi i barës suaj është prioriteti i prioriteteve të çdo dite të punës time. Tani, duke qënë se jemi në Fier, duke qënë se këtu juve jeni dhe të lapsit, nuk po e mbyllim si që kemi mbyllur në Tiranë, dhe me shumë kënaqësi, nëse ka dikush diçka për të thënë, do qëndroja këtu që ta dëgjonim, ose ti dëgjonim, kështu që nëse dikush nga ju do të marri fjallën, ju lutem, dhe si gjithmonë gratë janë të parat në Fier, se gratë janë të parat ku do, po në Fier u a kanë njohur forcën dhe e din që janë të parat, kështu që prandaj dhe burrat në Fier bëjnë më shumë sukses.